grup 11 veta. Pra ti mendon që vrasit janë nuk janë, jo nuk mendoj. Ata që po merren me punë mendojnë që dhe burimet që ata kanë aty, autorët nuk janë vandali, nuk janë Shkodran. Në fakt ajo që bëri më shumë burim, kishte një pyetje, është që nuk pati shumë reagim nga shteti, sikur të ishte në një ngjarje lokale dhe vogël. Se çfarë të thosh, ai ishte ceremoni, momentin sa drejtori për mend sigurinë Giovanni Loka sa i tha siguria atje bam. Un kam qenë atë ditë tani e kujtoj. Po për te sa edhe Rama vet ishte në takim me qytetar mos gaboj dhe e ktheu batuta diku në shtetin po. Kam qenë në Lezhë, duke shkuar për në fisht. Në momentin eskorta e kryeministit ka qenë mrapa, po ashtu për në fisht se kishin lënë drek atje. Po? Qeveria shqiptare dhe kam parë helikopterin në ajër, helikopterin e Ministrisë së Shëndetësisë dhe pun 2-3 minuta që kam parë ambulancat nga toka dhe po? Instinktivisht është shkodër pas ka ndodhur ajo. Po. Nuk do të thonë që ceremonia atyre dreka vazhdoi normalisht, nuk pati ndonjë, nuk pas ndonjë hata aty që vënë duart në kokë. Unë them shqyrë s'ka patur viktima të tjera atje. Dhe kjo ngjarje duhet me se zbën, domethënë që kjo tregon që nëse këtu të merr kanë një motor të avikat mund të vrasin gjysmën e Shqipërisë. Është ngjarje jashtë. Kishte një përgjithësisht jo, e kam vënë lehtësia me cilën veprojnë, se dakor. Përgjithsisht sasitë mëdha të Tritolit, Shkodra është si zonë që mban sasi të tilla, domethënë importohen nga Mali i Zi dhe futen në Shqipëri. Dhe përgjithsisht po ta shikojmë edhe më herët, të gjitha grupet kriminale që veprojnë në këtë fushë, pra me shpërthime Tritoli apo me mina telekomanduara, sigurisht që bazën e kanë Shkodër. Vetëm në Shkodër kemi patur në vitet e kaluara 3 ose 4 grupe kriminale, të cilët veprojnë dhe operojnë në këtë mënyrë. Drejti ku ja të drejtanit kur thotë që autorët nuk janë Shkodran për